Gramos Pashko ishte ekonomist dhe politikan shqiptar. Ai lindi në Ersek të Kolonjës, i biri i ish-ministrit Josif Pashko. Pashko e mbaroi Universitetin në Tiranë në vitin 1977, dega ekonomi, kohë në të cilën është diplomuar. Ndërkohë që në vitin 1983 ai ka marrë edhe një master për shkencat ekonomike, ku mbrojti edhe doktoraturën. Vetëm 6 vite më vonë Pashko u emërua profesor doktor i Fakultetit Ekonomik të Universitetit të Tiranës. Gramos Pashko ka qenë një ndër themeluesit kryesor të Partisë Demokratike, i spikatur që në radhët e grupit dhjetorit 90 kundër regjimit komunist. Pashko u bën nismëtar i rënjes së këtij sistemi dhe fillimit të një epoke të re për Shqipërinë, ndërsa në qeverinë e parë pas rënjes së komunizmit, ai ka qenë zëvendës kryeministër dhe ministër i ekonomisë. Ai ishte deputet në dy legjislatura në Kuvendin e Shqipërisë. Më pas, Pashko kaloi në Partinë e Re, Alianca Demokratike, ku ka mbajtur sërish poste drejtuese pas ndarjes së një grupi nga Partia Demokratike. Në CV-n e tij politike dallohen edhe impenjimet politike në strukturat drejtuese të Partisë Alianca Demokratike pas shkëputjes disa vjeçare nga Partia Demokratike. Pashko ka qenë për 4 vjet një prej këshilltarëve ekonomik të kryeministrit të vendit Fatos Nano. Gramos Pashko bante postin e rektorit të Universitetit të New Yorkut në Tiranë. Ai njihej si një prej ekspertëve të ekonomisë dhe profesor prej më shumë se 20 vjet pranë Universitetit të Tiranës. Pashko njihej edhe si autori një sërveprash në fushën ekonomike. Në datën 20 nëntor 2006, presidenti asaj kohe i Republikës së Shqipërisë Alfred Mojsiu dekoroi Gramos Pashkon pas vdekjes me urdhrin mjeshtër i madh.